Mirë po ka ardhur koha dhe intelektualët ta thojnë një vërtet madhe dhe ta pranojnë realitetin se në Kosovë kemi problem të madh me elemente turke që besojnë në fenë turke. Se të thuash feja islame në Kosovë ka dalë nga Islami, por do ta ndalmi nuk mba. Se nuk ka fe islame. Ka që shitet në dukje, por hijabi, perdja, ajo është fe turke. Kjo është realiteti dhe institucionet e Kosovës, pavarësisht vendimit gjykatës për shamijat që i solli, janë kapura nga elemente të tilla. Jo të gjitha, por ka njerëz në të gjitha institucionet e Kosovës që e ruajnë frymën turke, turqizimin e Kosovës, e dojnë turqizimin e Kosovës, dhe disa dhe nuk hezitojnë, e thojnë edhe haptazi. Disa dhe fillojnë prekin në vlerat tona kombëtare shqiptare. Ne dim se vitet 90 s'ka pas asnjë element religjios. Njerëzit as nuk i kanë frekuentuar xhamia, as ka pas xhamia. Sikur që ka sot në disa zona që asnjëherë nuk kanë ekzistuar xhamia. Xhamiat, unë e di që shumica e konsiderojnë shtëpitë Zotit. Janë shtëpia të Zotit, as xhamiat, as kishat. Të kishin qenë shtëpia të Zotit, kishat dhe xhamiat, nuk do të ishin përdor nga perandorit e më hershme por luftra dhe xhakdell. Të thuash sot se xhamia është shtëpia e Zotit, ku aty propagohet turqizimi i Kosovës, nuk mba. Dhe kjo është e vërtetë. Këtë si ta ndalmi. Kjo është problemi real i Kosovës, i shoqërisë shqiptare në Kosovë. Turqizimi i Kosovës. Kjo është problemi real. Besimi në një Zot, Kurani, Bibla, Krishti, Muhamedi nuk i ngatron njerëzit. As nuk i hasmëron njerëzit. Besimi është shpirtëror. Se secili që ndjek, ai që ndjek frymën e Krishtit ka me qenë pasor, ai që ndjek frymën e Muhamedit ka me qenë gjithashtu pasor. E kam fjalën për Muhamedin e Kuranit, jo të Bagdadit. Prandaj jam i pari që ju këmë thonë, në Kosovë nuk ka islamofobi. Termin islamofobi, jam i pari që ju këmë thonë, e kanë përdor mënyrë të orkestruar, të organizuar, njëherë mas luftës Kosovës, mas lirimit Kosovës, e kanë përdor në mënyrë shumë perfide, njëjtë si që përdoshin politikanët e Beogradit vitet 80-ta, se serbët dhe malazezët po ndiqen dhe persekutohen në Kosovë. Dhe në fund rezultojnë me 1,5 milion shqiptarë të Kosovës me dalë jashtë kufirit Kosovës. Do dhe 17 shtetit kryqalive më ardhë në aksion humanitar pas atij kontributit madh të intelektualëve dhe veprimtarëve shqiptarë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Perëndim dhe luftëtarëve të UÇK-s dhe me shpor Serbien nga Kosova. Të janë vërteta që nuk mundet asnjë intelektual mi anashkalu. Prandaj, bashkë po, ka dalë prej lumit, kanë dalë turqit prej lumit. A e keni qartë jo? Feja e turk